Rënvelia i ka vjuar të gjitha salat publike duke u ndalur në njësi numër 10 në rrugën Mine Peza. Fillimisht Velia i kritikoi rivalin e tij Halim Kosova, se nuk po flet me projekte konkrete, por me barsaleta me personazhe kryesore, nënat e kryeqytetit. Nëse më i miri i tyre nuk mbaroi dot një punë, nuk vuri dot një kapak kusete, nuk ndroi dot një poç, nuk shtroi dot një rrugë, nuk ndërtoi dot një shkollë. Atëherë për çfarë na duan tjerë? Për çfarë na duan tjerë? Asnjë familje nuk ka 4 vjet fëmijëve vet t'ia fali shqupit. Dhe mos harroni, asnjë kandidat sa do barsaleta të regoj, sa do të marri në përgoj gratë e qytetit, e nderuara qytetit tonë, nuk në bënd të harojmë që janë gjithë kandidatë Saliut. Motej Velia ju ndalë të dështimi që si pas ti soli Lulzimbasha në kryet të Tiranës, duke mos realizuar asnjë nga premtimet e zgjedhjeve në 2011-ën, dhe përshkak se prej kohësh ka braktisur bashkin për Partinë Demokratike. Por për këtë arsye Velia i kërkoi votën e qytetarëve për t'i dhënë Tiranës, një kryebashkiak që punon 24 orë pa pushim. Ndaj miqtë e mi, këto zgjedhje nuk janë vetëm për ne dhe familjet tona, janë edhe për familjet e demokratëve, edhe për fëmijët e demokratëve, edhe për nevojat e demokratëve. Ndaj dhe duhet fitojmë këtu 110, jo vetëm për vete, duhet fitojmë edhe për ata. Duhet fitojmë edhe për ata. E dini pse? Se nuk ka rëndësi nëse je socialist dhe demokrat. Në tavolinën e tyre të bukës bëhet po njëta bisedë. Edhe demokratët shqetësohen, në cilën shkollë do ta çojnë fëmijën, ku shkollat janë me tunë. Edhe një demokrat, sado fanatik të jetë, shqetësohet dhe thotë, nuk dua që fëmia im të më bjerë në puset. Tirana ka sot 1000 puseta të hapura. 1000 puseta të hapura. Të pa aftë të vënë kapak pusetash. Velia e premtoi se ndër vendimet e para që do të marrin në krye të bashkisë, do të jetë shkarkimi i Florence Hoxhës, si shembull i arrogancës, ndërsa akuzoi Bashën për paaftësi, pasi nga 16 milion dollar fonde për çerdhet e kopshtet e kryeqytetit që janë dhënë nga qeveria për këtë vit, Basha nuk ka harxhuar as 1% të fondit.